Fansat kërkojnë rikthimin e borës me Donaldin dhe moderatorja thyen heshtjen në Instagram, që pas daljes nga shtëpia dhe shkëputjes më njëhershme. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Nga marrëdhënia e Beatrixit, fansat e Donaldit dhe Borës kanë vërshuar me komente për një rikthim të dyshes. Bora nuk ka reaguar asnjëherë, edhe pse është gjithmonë aktive në rrjetet sociale, që më së shumti i përdor për reklama, promo dhe emisionit që drejton apo video gazmore me djalin e saj. Së fundmi, Bora ka thyer heshtjen duke i kthyer një përgjigje të gjithë atyre që pyesin nëse do të ketë sërish një histori të saj mes Donaldit, kur pse është e qartë. Si ja është e thjesht, për të gjithë ata që ndoqën kalvarin e gjatë të Big Brother dhe dinamikat e ish çiftit, sa po morën një përgjigje nga zonja e punës, jo, nuk do të ketë një rikthim mes atyre të dyve.